Monika tregon puthjen e parë me ish bashkëshortin, i vendosa një mandarin në gojë dhe putha. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Victoria Monika Lubonja ka treguar mbrëmjen e djeshme se si është njohur me ish bashkëshortin dhe gjithashtu për putin e saj të parë me të. Grita kokën dhe ai më dha dorën, ishte shumë i bukur. Kolpo me vështrim të parë, ngela duke e parë, unë quë Monika i thash, nëse dëshiron të takohemi në orën 6, ai tha, pavarësisht se je lyer sytë tu janë të bukur. A, atëri thash, në 6 apo në 6:30? Bën në 7 më thaj? Ju përgjigja okay, tha Monika. Por ajo nuk e la me aq, aktoria tregoi dhe se si e puthish bashkëshortin për herë të parë. U takuam dhe kishte një mandarinë në dorë, ja mora, e qërova dhe e vendosa në gojë, a i ngeli më pas u afrova dhe e putha, nuk po kuptonte nëse ishte gjua ime apo mandarina, sa Monika duke qeshur. Vlen të thuhet se teksa tregonte për historinë e saj të dashurisë, ajo tha se ishte dashuri me shikim të parë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.